Shëtitit në natyrë janë gjithmonë të këshillueshme, sidomos gjatë kësaj periudhe për mua. Kujdesi ndaj asaj çka konsumojnë është i shtuar patjetër. Prandaj zgjedh që uji që pi të jetë me zero nitrate, sepse nitratet në sasi sado të vogla janë të dëmshme për nënën dhe bebin gjashtë ditë. Për këtë arsye, u pi vetëm ujin qafshtama, natyralisht i pastër me zero nitrate. Uji qafshtama, uji shëndetit.